Lufta në këtë trev ka pas një shmërin edhe rëndësin e madhe. Në fillim lejani mi thonë, meni herë, është tepër me rëndësi, pra, që luftimet për liri në gjithë Kosovën u shpërndan, e po ashtu edhe zona e Karadakut, murë përgjësit e veta, njësit veç e veç, andaj farindirë gjithë edhe sot për kujdesin e për përgjësin që me nderue, pra të ranët për liri, brigades Kadrizeka, brigades 171, familjarët dëshmuarve, familjarët martirëve, që sa të dole nga lufta, se kom pa dhe Gjavitin, Gjavit Jasharin, nderuar komandant, zoti Ahmeti Sufi, zëvesh minister Kadriu, Arber Ismaili, nderuar general Qikaci, e pas deputeti Smart Kurteshi, gjithë ju prezent. Pra, Shevket Musliu, u që përmë bërë. Nderimi për të ranë për liri është, për një në ratë parë është edhe vazhdim i vetëdijes komtare. Vetëdija jonë komtare, vetëdija jonë e liris, është gjatë, rrugton në përshekuj, edhe kalon në përplot momente të rëndësishme, momente që e bojnë historinë tonë. Pikrish në këtë vend, pra në Gjegoç, edhe pikrish në ditën e sotme, kur kujtojmë të ranë për liri, pra është pasu një moment i rëndësishëm i historisë sonë për liri. Lirinë tonë e kanë pengu në ardhje, e mohojnë sot, edhe kuptohet e përpjestojnë njërat ndryshme. Do të vazhdojnë me mohu, do të vazhdojnë me përpjestu, por liria jonë, është e sigurt se për garant ka të randë për liri edhe ka pikrish vendin ku purojnë, ku pushojnë herojnë edhe dëshmorët tonë. Nëse për liri nuk i është dhim vjeta, njështë dhe matë mirë të vendit tonë, luftarëve matë zëtë, edhe nëse për liri kemi qenë nga që me qëndru, jo vetëm vijen e parë zjarit, por edhe aty ku janë nëra herikisht, atër jam theli i bindo që do të vazhdojnë me qëndru edhe për të drejten tonë që me e forcu lirin, me e forcu shtetin tonë Kosovën, nikosisht me avancuat drejten shqiptare në Balkan. Shqiptarë pa drejqisht pa jënda njërën që jënda, pa drejqisht jënë detyru me jetue të ndanë, por mohimi i Kosovës së sotme nga kushto që bohet, pra si Kosovë e tanë, është gabim. Nuk do të lejojmë ne gjithë ata që dim se sa e shtetë ishte rruga jonë për liri deri këtu, që të na mohohet, pra e drejta në konsolidim, e drejta në shtet, edhe shtetit do të bohet në Kosovë, jo në tavolinat e bisedimeve. Nuk ka si me u bo matutje Kosova në tavolinat bisedimeve. Në tavolinat bisedimeve mundet vetëm me u konfirmu ajo që i ka vendosë popli Kosovës, pra një Kosovë e pavarë që duhet të antarsohet mekanizmat ndërkëmtarë edhe në BEJ, edhe NATO dhe në KB, po asë si një Kosovë që i diskutohet, pra teritori saj, kufit, toka e saj. Janë gabim deklarimet edhe hezve evropian që mund diskutohet pra teritori kufit e Kosovës. Nëse ashtu shqiptarët kanë bërë shumë qime për me pranu një Kosovë tim, pra të gjithë duhet të kuptojmë se hapja e kufive, pra të gjithë ata zyrtarë, ndërkëmtarë, duhet të kuptojmë se hapja e kufive dhe të hapë pashtu qështjen e shqiptarëve, pa qështjen e pas gjithë të shqiptarëve në Balkan. Nëse janë gatshëm me hapë të qështje, atër e hapim, po nëse jo, nuk gëgjoj me vazhdu me deklarime, si ku sot kemë dëgju komisionerin Hanë, pra thotë që nëse palë që ndakor flasim për kufin, nuk duhet me pranu me ju fonë kufit e Kosovës nësë një tërjez nga shkush. Dashën qytetarë, dashën familje dëshmorëve. E di se dhivja nuk e zbehet edhe nuk ikë, edhe ju mbani dhivjen për ma dashit e juj edhe i kujtani, por pashtu ju siguroj se pak të ramje, pak të flijime, pa heroj tanë që i ndërojmë sot, nuk do t'ishim këtu kemë. Andaj, Leonit, ju bashkohëm respektit edhe lavdish për të ranë për liri. Lavdi. Dit, para 20 vjetësh, kanë qenë shumat ftofta, shumat ronda, edhe moti ka qenë shumë i keq, po lufta jonë ka qenë shumë ashpër dhe fitimtare. Fitimtare po e them për shkak se në përbalje, në Zhegocin Herojik, bijtë e bijat e këti vendi, i dhanë goditjen armikut, edhe e dini shumë mirë që pak kohë më vonë Serbia shkoj prej këtu, ashtu që shë ka meritu. Garancia për lirin dhe pavarësin tonë, janë bit e bijat që kanë ranë këtë vend, ata që u bën themeli liris tonë dhe që kur ma nuk do të mund të ketë
ngjarje të tilla, çfarë kemi përjetuar atëherë. 20 vite më parë kjo malësi ishte e rrethuar me tonke e autoblindatur nga ushtria serboslave çetnike paramilitare, duke u përballur me ushtrinë e që ishin të parabart, të pabarabart me ushtrinë shqiptare të Kosovës, por morali i ushtarëve ton vërtet ishte i fort. Është moral i yni institucional që nga niveli lokal e deri të ai niveli qendror që tërë malësinë e Zhegosit, gjitha lokalitetet për asaj, të kenë një përkujdesje më të madhe ndaj familjet të dëshmorve. Por i takohemi dhe në këtë 20 vjetor për ta kujtuar sigurisht epopenin avdishme të Zhegovcit, të cilën madhështore e bëjnë figurat historike dhe dëshmore të rënë në këtë altar të lirisë. Ne sot jemi të obliguar të luftojmë për ta ndërtuar paqen, për ta bërë vendin ton ashtu siç deshtën heronjet tanë.